Hello, friends. Welcome back and happy Wednesday. Today is June 3. Pa humbur kohë, po fillojmë një video tjetër. Ja ku jemi edhe një video tjetër në June me të tretin. Today we celebrated the green moon in my lunar calendar. Kështu që sot do t'i bëjmë disa gjëra nëse mundemi të altarit apo të ritualit të hënës së gjelbërt. Kështu që do t'ju tregoj diçka jo të gjitha, por ndal nga dal, kështu nga dal do t'ju tregoj dhe s'janë. Kështu pra, sot i kemi vesh me green moon, e kemi vesh edhe me green këtu, edhe me këtu green, ja ku jemi me të gjitha greeni këtu dhe fantastike kështu shiko dhe po të celebrojmë. Për ta celebruar edhe më tepër e kemi edhe green moon, të cilën e kemi bërë këtu dhe do ta vendosim te altari. Ja ku e kemi, unë e kam bërë këto si green moon, që është me vite e vite të tëra, të cilët rrinë këtu dhe shiko se sa bukur. Dhe ja ku është këtu green moon, e kemi vendosur dhe today do ta mbajmë këtu tek altari dhe kështu që ndoshta do të marrim edhe disa gjithe të gjelbërta për t'ia vendosur pastaj këtu për ta bërë për green moon. Njëra nga celebrimit është që ta bëni green moon edhe ta vendosni tek altari këtu. Sat e kemi. Kështu që ja ku është e para është edhe si ta bëjmë altarin me green, me gjithe edhe pastaj do të tregoj edhe më vonë. Na vetëm i kemi këtu kështu edhe këndej kështu të cilet vetëm
këndej dhe kështu që celebrojmë Green Moon. Ja ku jam këtu tek parku që nuk kemi qenë një kohë të gjatë dhe është bërë i gjithë i gjelbër tani dhe është një jemi ul këtu e kemi marrë një kifle me vishnje e duket si kifle e vampirave me këto vishnje të kuqe kështu si vampire blood edhe po e ham po dy tregoj që tashti edhe jemi në qytet është vranët po e shihni që është vranët është pak me shi dita këto ditë. Shiko se si është me vishnje edhe është si e kuqe mshil është si vampire blood kifle kështu si croissant edhe fantastike që mund të hani edhe kështu si një wizard dhe duket që po hani croissant me vampire blood. Shiko se sa lule të bukura sa fantastike kanë hapur kjo trëndafil këtu jashtëzakonshëm me dy ngjyra me ngjyrën e ve dhe të ngjyrën e pembe të kuqe e cila është bërë fantastike. Wow, një tub e bukur e luleve. Kjo është pra që mund ta shijojmë tani edhe gjatë summer. Kemi edhe tjetrën me taman të kuqe e bukur. Sa e mirë. Fantastike, shiko. Është edhe shiko se sa të bukura. Lule gjithandej të cilën mund t'i shijojmë. Sa fantastike. Atëherë, për t'i kryer ritualet apo edhe disa aktivitete të hënës gjelbërt apo Green Moon, mund të duhet të vini në park, për shkak se parku Green Moon e simbolizon edhe hënën e plot, gjelbrina dhe kështu që mund t'i kryeni disa rituale. Një nga ritualet është që të shijoni natyrën, zërin e bylbylave dhe mund të bëni meditacion, duhet të bëni edhe meditacion në natyrë, të shëtitni në natyrë, nëse keni dikun afër lumit ta shijoni edhe ujin apo lumin dhe kështu të gjitha. Unë jam marrë këtu, e kam marrë një gjethe këtu edhe po e shijoj natyrën, shiko se si zojt, bilbilat, era, pra në këtë kohë është edhe era, të cilët i livrit të gjitha gjethet dhe gjethet bëjnë një zhurmë, e cila nuk është zhurma e smugut, po është zhurma e suenar, kështu që jemi në suenar dhe kjo është pra një ritual që bëhet verës, do më thonë 3 muajt e verës, që shorë korrekt gosht, kështu që shiko. Mbyllni sytë dhe mund të bëni një meditacion. Unë jam këtu ulën në këto karike kështu edhe po e shijoj natyrën. S'ta gjë të tregoj. Nuk i di apo e dëgjoni. Gjelbrina, të cilët mund ta shijoni. Era, natyra, zojt dhe ju mund të kënaqeni këtu afër parkut. Tani do shkojmë edhe afër lumit. Kemi sot kështu pak ma vonë vrontua. Zakonisht në hënën e gjelbërt është edhe njëra nga ritualet e mia aty është edhe qielli i kaltër, të cilën rreth ja lojnë vendin shumë qielli të katërt hapësirës së pafund, por varet sot që kemi shko është era që po fryen dhe kështu që e kemi me rre. Do të thonë varet nga ditët caktuara të cilët jemi në atë moment. Por edhe qielli i kaltërt është njëra nga uji, shijimi i ujit të shohim, po shkojmë edhe të shohim si është. Shiko, e lam këtë
pendel këtu, edhe kemi thënë pendelës nëse vjen dashuria e vërtet, kush është personi, në ta merr vetëm ai dhe ne të më gjej. Kështu që kemi lënë këtu nëse është dashuria e vërtet, dikush që është me fat të mirë, që e kemi edhe ne fatin me të, që të vjen ta merr edhe të na gjen neve. Për shkak se ne i kemi pas, e kemi lënë këtu dhe ai do të na gjej neve këtu. Kështu që kjo është. Shiko, kemi formuar edhe një simbol, kështu për ta lënë këtu edhe fantastik, e kemi krijuar ose më mirë ta krijojmë edhe më tutje, kështu një simbol tjetër të diellit dhe fantastik i bukur kështu. Dhe shiko se sa i mirë. Do ta fotografojmë edhe një herë edhe jemi këtu. Te kjo, po do t'ju tregoj edhe diçka interesant. Shikoj, kemi këtu me dy. Edhe një herë kemi qenë këtu. Shiko se sa e madhe. Dhe po hulumtojmë si gropa brenda. Qëta është dhe të tregoj diçka tjetër këtu. E jam. Oh my god, qëre këtë pëman. Shiko si ka shku si Grinch tree. Mamma mia. Shiko. Se sa interesant. Si green, ajo ka të go through. Është shumë e rrezikshme. Shiko, kemi këtu gjethe të cilët kanë ra, dhe ne do t'i marrim për me dekoru altarin tonë kësaj radhe. Me të gjallë për ta shtet, 3, 4, 5, 6. Edhe këto 7. Dhe kemi edhe një tjetër, e të shohim se si do t'ja bëjmë. Kemi edhe një 8, ashtë 8, okej. Qështu edhe po i marrim. Gjethet për me dekoru për Green Moon. Dhe njëri nga shijimet e hënës Green Moon është edhe water. Dhe si po vjen era gjithë peshqi. Për shkak se nuk është lumi, nuk është shumë si përpara lëshuar, por është pak më dhe si duket peshqit kanë lëshuar erën e tyre. Shiko, uji, edhe shijimi i ujit, i natyrës, kështu të pra. Today, kemi kështu të. Shiko, do afrohem të qëto lule qëto, shiko se sa të mira. Gjithani, shiko, bletat të cilët po marrin e nektarin, nuk e di se si janë hapë kështu të shiko, janë krejt. Por është një tub këtë e madhe. Mamma mia, sa lule të bukura. Natyra. Po kësaj, mund të themi se është një rrugë, wizard edhe witch, një street me greeni dhe me gurët e vjetër, të cilat i kanë shtru, që vende janë edhe dikun më larg, dikun më poshtë, dhe janë të gjitha të gjelbruara. Kjo është pra një rrugë, wizard apo witch street, originali kështu në kohënat e gothic time, të cilën dhe mund të ecim, jemi tamam me të zeza, me black, dhe ecim në rrugën e shiko, kemi edhe kur këtu dhe gjëra të cilat shiko është si greeni, street green, me gurë të vjetra dhe shiko se si është interesante. Wow, si të rrugët përpara të vjetra dhe witchi. Fantastike.
Shiko, tani jam duke ngrënë një specialitet vendor këtë pjesën këtu. Dhe shiko, një hamburger tradicional tek ne. Ja ku jam tani këtu në shtëpi, erdha edhe si nxet, si vrant, si... Oh my god. Po më vëm shpina dhe kur po eci pak ma tepër, ishim edhe deri në Xhambo, po nuk ju tregova atje. Ishte punëtor shumë, kështu që vetëm do t'ju tregoj se çka kom marrën. Tani e kemi Rodandagen në numrin 13 vjet Rodandagen me 5 qeshor, vjet ka qenë 12 si vjet 13, po si vjet i kom marrë ballonat më të mdhej, më big edhe më në ngjyrë të kaltërt. I kom marrë edhe qëto 2 ujë me limon, water limon, lemonade, shiko me 2 copa limonade, edhe dja par dje që i kemi pa këtu që ju kon tregu në Xhambo, sot e mora një 90 cent, shiko se sa mirë, sa fantastike këtu, bet edhe nuk po ti më vendos tash më janis me marrë ka një aty, edhe mi vendosën qështu të hapim. Shiko, me nëzje hapa. Shiko se sa fantastike, po duket. Shiko. Shumë e mirë dhe bukur po duket. S'kam prit me qenë ka që mirë. Nuk e di tashti që shtot milionën, apo që shtot, apo edhe që shtot me japon një vend këtu në tani. Mamma mia, se bukur! Wow! Shikë. Mamma. Nuk po reka vetëm me lu një herë që shtu të pelu, që të, edhe pastaj e rregullojmë. Me mujtë me abu do si që rrinë kështët. Ok. Njerë po e lujmë qëtë. Dhe tani do ta dekorojmë këtu që i morëm këtu për Green Moon in June dhe do të bëjmë dekoracion. Nëse s'ka sa bukur i kom marrë tashti e komplet këto dhe i kom vendosën këtu fletat këtu edhe ja po dekorojmë. Okej, ja ku janë fletat këtu edhe po e hapim këto. Ashtët. Edhe shiko se çfarë e kom marrë. Shiko se çfarë fleta të bukura, të mira, fantastike, tike. Okej, ja ku e kemi këtu dhe unë dua ta dekoroj kështët. Qëta dua ta vendos qështët se duket bukur. Qështët. Okej, qështët. Po e madhe. Okej, qështët. E ti qëfar, qëto do mi këthy qështët mi këthy. Se parim bukur. Edhe 2 copa, fantastik. Edhe qëto një, po e këthej për qështët. Edhe qëto një qështu. Ja ku është edhe dekori për Green Moon edhe Summerwin me gjithet gjelbërta edhe që kështë po duket shumë e mirë, fantastike, të cilën ka fillu mu
vyshk, por ja ku është greeni këtu dhe greeni. Ja ku është edhe kjo është një tjetër ritual të cilën mund të bëni me green moon kështu. Tani, normalisht, magjistarët verës kur është ngrohtë mund të pinë edhe limonade apo water me limon, kështu që lejohet me si ujë të tharë për shkak të ndjesitjes edhe të nxehtit për ta larguar, edhe është taman është si këtu witch me ato farë brev, edhe sa e mirë. Mund ta shoqëroni me një kifle me me Nutella. Brenda e zyrës. Black Nutella. Ose çokoladë. Ta merr një librin, do të thonë vizualisht mund të lexojnë edhe libra kështu gjatë pushimeve verore dhe të përgatiten të dinë më shumë. Lidhje me punën e tyre që bëjnë apo me magjin e ndryshme. Dhe tani jemi këtu pas dite, shiko, është e vranët dhe deshta me fry qëto ballona poshtë, po u shpërthyn numri 3 dhe nuk pi fry tani desha për të 5-tin me rreda ndagën. Por treshi u shpërthy, pastaj nishin pi nervoze e gjujta. E kështu të shohim se si do t'ja bëj. Por jemi këtu në balkonive edhe përdojmë me pi qaj. Kështu të. Ja ku jemi këtu dhe o shkam dhem koka të shka vetëm po du me shku në banjë, po du me la dhëmbët edhe me ra me flej qëtu gjana qëtu me ula edhe sa i ra dhe ma herët me flej vetëm me përfundu edhe videon. Kështu të bja bëj. Kështu të natën gjithmonë po them po du me lexu po më dhem koka së vesh edhe pijamën e nalt edhe i kom bërë të gjitha gati qështu për mëngjes dhe po flej shkak se kjo është e tëra cili ka pjelën time për përfundimin e videove qatje dhe kështut të shohim. Kjo për është edhe tëra sa i përket edhe kësaj video sot që kemi përgatitur gjithë ju që pëlqeni videot mia, bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha videot mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.